Do se këtu jemi një grup përfaqësuesish të shoqatave të antare të shoqatës rajonale të futbollit të Tiranës, pra të akademive dhe klubeve antare të shoqatës së futbollit rajonale të Tiranës. Kemi ardhur për të kontaktuar të dërguarit e UEFA-s, të cilët po grumbullojnë siç është njoftuar publikisht fakte për ndërhyrjet dhe për mangësitë e procesit zgjedhor. Nuk kemi pasur njoftim. Unë personalisht jam, përveç se kandidat, jam tashmë edhe president i njërë nga gjykata i shoqatës rajonale të futbollit. Nuk kemi pasur njoftim, kemi ardhur thjesht bazuar në njoftimin publik të bërë nga media dhe do të tentojmë të shkojmë të takojmë përfaqësuesit e UEFA-s. Emërimin e zotit Eduard Prodani, president shoqatës rajonale të futbollit Tiranë, sipas rezultateve të votimit të shpallur nga komisioni verifikimit. Po doni, unë s'kam shumë kopje, një kopje mund t'ja u lë këtu, ja ku është vendimi i gjykatës. Është i datës 10/10. Gjyqtari ka vendosur. Nuk kam njoftim tjetër. Gjykata ka të drejtë të vendosë çdo gjë, vetë Federata e Futbollit, kur këto janë mos i dëgjoni, janë komente abuzive, janë keq informime. Çdo shoqatë në Republikën e Shqipërisë, pasi kryen një veprimtari të tipit asamblesë përgjithshme dhe merr vendime, këto vendime detyrohet të çojë për regjistrim për njohje nga gjykata. Ndryshe ato janë të pa, ato nuk janë. Asgjë nga ky takim presi ta dëgjojnë. Shiko, ne nuk kemi gjëra të reja për thënë, gjërat të tëra janë thënë publikisht. Është njoft UEFA dhe FIFA janë njoftuar, unë personalisht i kam çuar një letër, përveç atyre që kam në letër, në detaj të vogël sepse pak a shumë ato janë, shkelet dihet se kush janë. Ata kanë për detyrë të dëgjojnë të dyja palët, duhet të provojnë që janë të paanshëm, duhet të provojnë se që kanë ardhur të grumbullojnë fakte dhe të japin konkluzione bazuar në fakte. Personalisht jo. Më falni, po i paragjykoj, personalisht jo, sepse unë e di se si funksionon. Janë lobet në veprim. Presidenti aktual i Federatës është më shumë se sa një president, ka 3 vota, kështu arriti të zgjidhet, ka votën vetë të Kosovës dhe të Maqedonisë. Kështu arriti në UEFA, kam fjalën. Kështu arriti të zgjidhet edhe anëtar komiteti. Por kjo është mendimi im personal, nuk e di, duhet presim raportin e të shohim.